Kompania kurudhore franceze ka paralajmëruar se ndërprerja nga sabotimi së premtës kundër rrjetit të trenave të vendit mund të zgjasë deri të dielën dhe të prek qindra mijëra pasagerë të tjerë. Sulmet e koordinuara të zjarrvënjeve në tri linjat të rrjetit të kurudhor me shpejtësi të lartë të premten shkaktuan kaos për udhëtarët disa orë përpara ceremonisë së hapjes për lojrat olimpike të Parisit. Një sulm i katërt u pengua nga punëtorët e kurudhor. Kryeministri Gabriel Attal i përshkroi sulmet si akte sabotime. Rreth 1/4 e trenave ndërkombëtar të Eurostar u anuluan gjithashtu me kryeministrin e Mbretërisë së Bashkuar Keir Starmer në mesin e të prekurve. Në një deklaratë lëshuar të premte në mbrëmje, kompania e kurudhor dave tha se trafiku do të përmirësohej në linjat e prekura të shtunën fal punës së mira punëtorëve kurudhor. Eurostar tha se pritej që rreth 1/5 shërbimeve gjatë fundjavës do të anulohej, ndërsa të gjithë trenat do të përballeshin me vonesa prej 1 ore gjysmë. Shërbimet e Eurostar përdorin linjat veriore të shpejtësisë së lartë. Kompania e kurudhave tha se mikqyrja e rrjetit e kurudhor ishte forcuar në tokë dhe në ajër, duke përdorur 1000 punëtorë dhe 50 dron. Ministri francez i transportit tha se rreth 250.000 njerëz ishin prekur të premten, ndërsa deri në 800.000 mund të përballen me vonesa dhe anulime deri të hënën. Ai shtoi se ndërprerja e udhëtimit për pushime në vend të ceremonisë së hapjes së olimpiadës së premtes ishte qëllimi më i mundshëm i diverzantëve. Fundjava e fundit e korrikut është tradicionalisht një periudhë ngarkuar për udhëtime pushime. Asnjë grup ende nuk ka pretenduar se qëndron pas sulmeve. Një burim i lidhur me hetimin i tha agjencisë së lajmeve AFP se operacioni ishte i përgatitur mirë dhe i organizuar nga një strukturë vetme. Prokurorët në Francë kanë hapur një hetim për sulme ndaj interesave themelore të kombit. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka takuar në Paris dukën e madhe të Luksemburgut Henri dhe dukeshën e madhe Maria Tereza. Fuqizimi dhe mbështetja të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës ishte në fokus të diskutimeve, ka shkruar presidentja Vjosa Osmani, por mes një postimi në Facebook. Osmani theksoi se bashkimi forcave dhe zërave tanë për të fuqizuar zërin e të mbjetuarve do të fuqizoj edhe kauzën e përbashkët për drejtësi. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca ka shprehur keqardhje të thellë për dorëheqjen e papritur të Lindita Nikollës nga funksioni i saj kryetares së Kuvendit të Shqipërisë. Konjufca ka shkruar se bashkëpunimi i shkëlqyer do të shërbejë si referencë e një kriteri shumë të lartë vendosur në lidhje me raportet institucionale. Ky kriter sipas tij nuk do të mund të kthehet më pas, por vetëm të rritet dhe thellohet më shumë. Konjufca gjithashtu ka numëruar edhe arritjet e përbashkëta të dyja vendeve. Kryeministri Albin Kurti edhe një herë ka përkujtuar policisë të Kosovës që kanë rënë në krye të detyrës duke publikuar në profilin e tij Facebook objektin e qeverisë së Kosovës të ndriçuar me emrat e 23 policëve të rënë në detyrë. Edhe ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla ka publikuar foton e qeverisë, ndërsa ka shkruar se Republika e Kosovës është gjithmonë krenare me ta. Në Universitetin e Mitrovicës, në Fakultetin e Dzehtarisë dhe Metalurgjisë, është shënuar 50 vjetori i themelimit. Rektorja e këtij fakulteti, duke uruar të pranishmit për 50 vjetorin, ka përkujtuar vështërsit dhe të arriturat e Fakultetit të Dzehtarisë dhe Metalurgjisë, ndërsa u shfaq një video përmes të cilës përshkruhet zhvillimi i këtij fakulteti. Në shënim të 50 vjetorit foli dhe studenti i parë i gjeneratës së parë të këtij fakulteti. Deri në 3 orë janë pritjet për të hyrë në Kosovë nëpërmjet pikës kufitare dhe Ujbard. Sipas qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, pritjet e gjata ka edhe në Merdar, ku për të hyrë në Kosovë nëpërmjet kësaj pike kufitare duhet pritur deri 70 minuta e për të dalë nga Kosova afro 1 orë. Ka disa vite që në mungesë të spitalit të Prishtinës, qytetarët e saj shërbimet primare i marrin nëpër qendra të mjekësive, ndërsa ato terciare në qendrën klinike universitare të Kosovës. Por ky projekt i cili është prezantuar disa herë duket se së shpejti pritet të nisë. Kështu të paktën thonë zyrtar nga komuna e Prishtinës, të cilët deklaruan se janë në pritje të miratimit të planit të projektit, që në vjeshtë të nisin procedurat e tenderimit për ndërtimin e spitalit të kryeqytetit. Toka është caktuar dhe projekti për ndërtimin e spitalit të Prishtinës tashmë është finalizuar. Mirëpo, për nisjen e procedurave të tenderimit, Komuna Prishtinës është në pritje të dritës e gjelbër të miratimit të planit për këtë projekt.
Procesi i ndërtimit të spitalit tash është në fazën e pra është dërguar në Ministrinë e Punëve të Ndryshme. I gjithë projektit detaj në tërësi, si dizajni dhe krejt elementet tjera përcjellëse janë përfunduar nga një kompani gjermane që ka bërë dizajnimin dhe tani më po presim dritën e gjelbën nga Ministria e Punëve të Ndryshme me idenë që pastaj të njëjtën ta vendosim në procedurë prokuruese apo tenderuese. Besoj se në rastin më të shpejtë, më të mirë në vjesht nga mesi shtatorit e tutje, vetëm ta kemi të tenderuar, por mund ndodhë dhe më heret. Ndërtimi spitalit për qytetarët e Prishtinës është nevojë urgjente. Mendoj që duhet o shumë i rëndësishëm spitalit të ndërtohet, për shkak të fluksit malë që vinë e frekventojnë nga vendet tjera, kështu që kishtemi lecu punën shumë të spitalit qëndrorë. Në që nëse dhjetë rastet mund pas emergjensat ndryshme, dhjetë fakulteti dhe se në është ngarkis, mbi ngarkis. Me dhe që është i shumë i nevojshëm, urgent, kisha me thonë. Spitali është i nevojshëm, jashtë zakone shumë. Kryesuria është shëndetësia kryesuria. Gjdo njëri që është në këtu kome bo nevoj me shkute spitali. Kryetari i komunës Përparim Rama patjetën se ky projekt i shumë pritur do ta bëj më të lehtë qasjen në shërbime shëndetësore dytësore për qytetarët. Spitali i kryeqytetit do të kushtojë rreth 50 milionë euro dhe parashihet t'i ketë repartin e kardiologjisë, të ginekologjisë, pediatrisë dhe shërbime të tjera. Të nderuar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për momentin, mirupafshim.